Pas publikimit të detajeve për transferimin e të burgosurve, Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja dha detaje shtes, duke theksuar se gjykatat shqiptare do të rivlerësojnë dënimet e tyre duke u bazuar në legjislacionin shqiptar. Ministri sqaroi gjithashtu se vendimet nuk do të vinë të gjitha për një herësh, duke ndjekur procedurat në disa hapa. Gjykata shqiptare, e cila do të bëjë njohjen dhe konvertimin e dënimit të dhënë nga gjykatat britanike për çdo dënuar sipas legjislacionit shqiptar për të gjitha efektet e vendimeve të dhëna nga drejtësia britanike. Nuk do të ketë shmangje nga dënimi për asnjë person që transferohet nga Britania në Shqipëri. Këto të dënuar nuk do të vinë të gjithë për një herë. Ky proces do të kondicionohet nga vendimet e konvertimit dhe të njohjes që do të bëjnë gjykatat shqiptare, por dhe nga kapacitetet e lira që ne do të kemi në institucionet tona të vuajtjes së dënimit. Për efekt të zbatimit kësaj marrëveshje, sa i takon efekteve financiare, ne kemi rënë dakord me palën britanike që ata do të vinë në grup. Sa po të vijë grupi i parë, autoritetet e burgjeve do të marrin, le të themi, pagesat për grupin e parë të dënuarve që do të transferohen, e më pas Ministria e Drejtësisë do t'i hapë rrugë grupit tjetër, gjithmonë në varësi të vendimeve që do t'japin gjykatat shqiptare. Dua të sqaroj opinionin publik se pjesë e kësaj marrëveshje janë të dënuarit shqiptar që japin përçimin për të ardhur në Shqipëri, por marrëveshja parashikon si rast përjashtimor edhe mosdhënien e përçimit. Dhe janë ato raste kur drejtësia britanike, përveç dënimit me burgim, ka shqiptuar edhe si dënim dobimin nga Britania.